Mbrëmjen e sotme do zhvillohet ndeshja e madhe miqësore mes Shqipërisë dhe kampionëve të Europës të Italisë, në një takim ku interesimi është maksimal pavarësisht statusit të kësaj përballje. Në fushën e blerë për të dyja skuadra do të jenë lojtarët më të mirë kuqezin, me pak mungesa, dhe përballë tyre disa nga emrat që ngritën trofeun e kampionëve të Europës në Wembley të Londrës. Ndërkohë që drejtsinë e kësaj ndeshje do ta vendosë një tresh arbitra shqiptar të Kosovës. Gjenc Nuza do të jetë arbitri kryesor, teksa ndihmësit e tij do të jenë Fatlum Berisha dhe Bujar Selimaj, gjyqtar të Superligës së Kosovës dhe gjithashtu gjyqtar të FIFA-s. Në një rrëfim për Top Channel, Nuza tregon se si e mori lajmin për drejtuar këtë ndeshje. Federata e futbollit të Kosovës më kumtoi emrimin tim për këtë ndeshje, normalisht që kisha ndjesi të veçantë, sepse kemi të bëjmë me një kampion evropian, me një kampion, katërherë kampion bote, po ashtu një kombëtare e Shqipërisë, e cila është jashtëzakonisht në rritje sipër, me lojtarë shumë kualitativ. Të katërt arbitrat së bashku me gjyqtarin e katërt që është nga Tirana, po i FIFA-s, Eugene Gjaja, zhvilluan mbrëmjen e së martë të seancën e tyre stërvitore. Për mua është hera e dytë që jam në këtë stadium, herën e parë isha si shikues, ndërsa tashmë do jam si arbitër kryesor, bashkë me qunat. Është ndjerë privilegj, normalisht, sepse dihet që ne si Kosovë jemi pranuar afër 6 viteve në FIFA dhe UEFA. Dhe gjitha këto ndeshje, gjitha këto mundësi që po na jepen janë eksperjenca. Si një shqiptar në një ndeshje të tillë sa e vështirë do të jetë pa anësia për arbitrat e Kosovës. Nuk është hera e parë që arbitroj Shqipërinë, është hera e dytë, kam qenë edhe me Jordaninë. Ona profesionale është gjithmonë e shenjtë dhe gjithmonë duhet ndjekur anën profesionale. Për neve është ndeshje e rëndësishme, thash, për të paraqitur, sepse çdo ndeshje është sikurse finale. Punën e shoqënisë dhe punën e gjërave tjera e lojmë jashtë vijave të bardha të fushës së gjelbërt. Ndeshja mes Shqipërisë dhe Italisë do startojë nga ora 20:45 në stadiumin Air Albania, dhe për gjithë ata që nuk patën mundësi të siguronin bileta për këtë ndeshje, do të kenë mundësi ta ndjekin drejt për drejtë digital.